ky emision mbështetet nga Qysh në pamje të parë tregon që drejtuesin e ti e ka adhurues të ekstremeve. Lirim Regjaj vjen nga motocross Vjosa Shtime. Medaljet e kupat janë ato që e kanë shoshruar në për të gjitha garat që ka marrë pjesë. Përshëndetje, unë jam Lirim Regjaj, jam motorrest i klubit motocross Vjosa, jam garus i kategorisë E1. I kom tash 22 vjet, garaj që 3 vite nga urat më të kryusit. Kom garu vitin edhe në vitin 2018, po vitin 2020 i kom garu gjitha gaurat e këti viti. Kom marrë pjesë në 3 gaurat, 3 gaurat kanë qenë krejt, në vitin 2020, të 3 jatë kom marrë pjesë, kategorit e një. Gaura e por ka qenë Gjilal, cilën e kom marrë venin e por atë. Pas asoj gore e kom kena garu edhe në Shtime, edhe këtu e kom marrë venin e por. Pas asoj gore kena pos gore në fundit në Suharek, të cilës si pas një defektit motori që më ka shpërthy guma, kom marrë venin e tret atë. Dhe si pas pikve të federatës motociklizmit, unë jam radhiti porin në vitin 2020 kategorit e një. Në Suharek qysh start, në fillim minutën e por, të gjerës, më ka shpërthy të gjerës por, më ka shpërthy guma dhe ashtu, së më dollë. Komplet, 6 gjerë i kom përfundu me gumë të shpërthyjnë dhe të kush punën, ka u gjithë që kanë punë, arrita vendin e tretë, po kështë sukses. Po, është rëzik se nuk ko më koncentrem atët më të urrit, do të me vëzi tejpër është ashpër atë dhe do të me konë shumë i koncentrumë se ne diqka ne keski vëgë ne asë e mund të kushtën shumë është. A konë shtirë me mojtë motorin? Është shtirë, është shumë kondryshim me mojtë motorin kur të është me gumat që për tyjnë dhe kur të është kështu po vëndajt i madhë dhe arrita dhe në fundë. Duke qenë që këtë sport e ka shumë për zemër, edhe motokrosin e ka të zgjedhur. Unë marrë pjesë kategorinë E1 gaurav, me një motor 200 kubik 2 taksh, sepse kjo është motori jam, me këtë motor s'ku mujtë me marrë pjesë, kjo është për kategorinë E2, i ka 300 kubik, është 2 taksh, pra atës nuk lejuhet me marrë pjesë në kategorinë E1 me këtë motor. Herët, familjarët janë mirë me motorat të gjithë dhe prindi jem, ka vëzit më të qysh prej këhës. Herët, tani edhe rëthinë atë shuë kusheret, me jam inspiru prej tyjnë ma shumë. Ma shumë, pëllimet e pora i kom marrë me kalet rejgjen, prej ati jam inspiru dhe më ka hinë gja këhë sport, ta është vazhdo në tullë tje kësmet. E të jesh garues në këtë sport duhet të kesh përgatitje, ushtrime, përkushtim e investime. Po është shumë shtirë, po mos vullneti si në anolë por, se nuk është këgjë kosta e rronë me mojtë një motokras, po me vullnet me krejtë po bëjshin dhe këna vazhdu si në anolë por. është mos spoku në gorë shkojnë 4-5 euro dhe krejt e kina bo me kostet të una, nuk kina pos kur gjonë dishka përfasim motora pos shpresojmë në të ardhën me pos dishka.
përveç gorave që janë, që mbohen 8 gora në vit, do të më konë njëri pak i pregaditin edhe gjatë vitit kështu për me posë me mbojt vetin. Më shumë të më kanë janë për shtypje bisht e deqonit, ku i nakonë si klub atje, krejt shukët, mlejdhëm klub dhe enëm në për gjithë Kosovën. Unë shpresoj me këtë lojtë sportit me arritë kategorinë e fundit, kategorinë profi, edhe aty shpresoj me garu në tarmën. Emisionin mbështetet nga